ndihet e dashuruar, Lediana Prenga ka postuar në Instagramin e saj diçka shumë domethënse. Ajo ka publikuar një çift i cili për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka kaluar momente romantike në det dhe siç duket vajza ka marrë një surprizë të jashtëzakonshme nga partneri i saj i zemrës, mbase kjo është një domethënie që Lediana ka vendosur ta tregojë me fansat e saj në profilin e saj në Instagram, duke bërë kështu që edhe i dashuri i saj të ketë të njëjtën mendje si ky djali këtu. Madje, pse jo, t'ia rrethoj të gjithë detin me trëndafila, edhe të ketë një zemër të madhe me këto dritat e bukura. Lediana është shumë romantike për sa i përket kësaj pjese dhe sigurisht dëshiron në krah një person mjaft romantik. Mund të themi që edhe fotoja që ajo ka gjetur ka goditur jashtëmasë shumë, sepse është një foto vërtet shumë e bukur.